E é para ir me live tu e a mesma outra time. E a mesma outra time e me live tu. Edhe motra ime ka një talent të jashtëzakonshëm edhe do që të mësoj një vegël frymore muzikore. Po, edhe me këtë rast përshëndesim çunat e 5 majt. Gjithashtu përshëndesim edhe çunat e 7 mars. Goca. Motra. Goca. Motra presori. Ezeza. Prit mi budalaqe. Po presori ç'a bëra? Prit mi budalaqe. Urik, shifë mi kush është presori që do mësosh violinën mi. Kjo është, do të them goje kam, prisem goje kam. O mizo e ndërua, po sa uluri i s'keni mi gjë. Po çuqja mën më ti s'ke pat, ne mirë këtu, po më na pa në ambient të tjera se ulërasim, ti ve durr për Krishtlindje se do të keni gabu veglën sot. Keni gabu veglat, se unë jam presor violine. Po pra, po për atë punë kena ardh, motra kjo është ai më se më goje. Ky më që ka qenë i vogël në Boshi sa u ka bomi shi. Sa qënë ka rritur a ndonë ledhi. Po që a ndonë ledhi mi budele. Po kjo është, kjo është Olen Cezari mi. Kus a në? Kus? Olen Cezari. O gjagji Olen Cezari. A jeni ju gjagji shkëllëzën lëmë? Le. O budelaci. Po kjo është Olen Cezari mi. Kjo ka marru kontraceptivin e Romës. Qyqa, kus o qoke konsatre. Konservator. Në falë se mu ka bo vest. Jam bo për syze. Nuk shof fare. Ure sa rotën bëna vje kymri. Në falë. Motra, zonjat në rrume, mizojat në rrume. Ke provu në herë ti bish violinës ti për shemu? Jo, motra se. Kur isha një herë e vogël dhe doja ti bia, më kapën, më tendosën dhe më lidhën te violina. Shemi! Na fal. Po se më nga truan me telin. Me telin e violinës. Gjyqja. O, quna, e, goca. Na fal një, të shi. A keni ardhë me mësu violinën, a keni ardhë me mësu viglet frymore? Vendoseni. Jo, me thonë drejten, do më thënë këshu, se ti e të mpytë mu, a di unë me i rana i vigli. Qa janë të viglet me dorë, nuk ja thomë fort, po qa janë viglet frymore, mutra? Ja mundë shmitara. E di si i bimi për së mëll i bimi për zotin. Ma jep ti mu i klarinet këtu, po stalash laver bariun mrapa, nuk i di që me thonja. O gjatë Olen Cezari, kur ngrijet motra ime në dytë natës dhe i bje pipzës, kujti bje? Zion qitë pa matë. Fyllit mi, o për dale, e shu. Ta shi dhe mësosh i qikët, dhe mësosh këtë, si o, në fakt, i sekund, violina, si është violina, që si instrument? I bjet me dorë, me dorën e majtë që fort. Pasaj, me dorën e djath. Qyshja motra saj lëzeq me qeka si këshu si vegën. Me dorën e djath, lëviz, pasaj e, i këtë. Ua, i dentik si klarin e. Ta provoj të luta. Kape. Mere. Motra, i kam shumë qef se violina është instrumenti i paqes, i dëshirave dhe i organizatës të kombeve të bashkuara. Po si e këshu me rëpë zoti me. Po si ja. Po si e këshu me si e premtja e zezje. Provoje. Duro. Po si i po durë që i gërshetat e shodhe galicës mi budalaci. Ua, 25. Pso gërshet? Po budale, mso violinën. Qetëso, rridre, qetëso. Po drejtja. Shturri, mos lëviz. O është drejt në këndë 25 gradë. Këtë e ka të vetin. Kape me këtë dorën. Po. Edhe avash fute. Jo ka që fort. Po ik mi putale se s'diti. Le motrëstate. Na, ma e këtë, le. Hajde me mësë mu i e këshu. Po ti, je do i rajë qyli të shirë? Gjo. E s'montove. E shkallafite. E pute. E myte. Qa po bënë mërë? Po mjaftot jetë vegël se këshu më shkallafite në mune. Papa. Motra. Maje motra që të bëjmë i video të treje e këshu. Ajde këtu. Sa të kompliku me pas të kishtë. Qyqja. Moment.
Ashtu, je pra... Të është publiku. Ja, i seku. Ma emocionu, motra. Je pra, jemi live këtu. Me artistin monstruoz. Osh virtuoz, mi opu dali. Po, me Olen Cezare. Bravo, bravo, ja. Do mësojmë mira violinë. Me zonjat e nërume. Do na japi zanot. Jo, jo, unë kam ardhë me imësu i zanot, po këto diga një zanot tjetër. Presoru! Ame! Një gjë mu. Ky zanot i jotë. Zboka kokër leku. Po, jo, zboka kokër leku. E në ky zanot i jotë që i bijet veç me i dorë, me bo me të këput gishti, a me të vra gishti, ngele papu. Pa zanat. Hajtë mësoj unë i loj zanoti, që nuk e di, nuk e për tani fare mungese. Mota, goca, mos u bëj si profesioniste me madhe, t'i japim Olen Cezarit, qëfar i takon Olen Cezarit. Kishe, motra, hajtë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.